Jetë që Durrësi ka qenë gjithmonë një fush betejë elektorale, politike, një qytet i rëndësishëm për ta fituar, më njëherë pas Tiranës ka qenë qyteti më rëndësishëm. Në këto zgjedhje vjen re gjithsesi një shtim i forcave, energjive nga të dyja kampet politike. Ndoshta për faktin se siç po thuhet rëndom këto kohë në Durrës do të ketë garë. Po duket që edhe për opozitën, përveç se për mazhorancën që duhet ta ketë mandatin e disa të saj, Durrësi është bërë domethënës. Gjithsesi, ju e ndjeni këtë lloj presioni, sipas jush, cila është klima në qytet? Është normale, në fakt, që gjithmonë në garat politike, por edhe administrative që ka pasur qyteti i Durrësit, ka pasur emocione. Emocionet e garës janë normale. Por gjëja që unë duhet të theksoj është që pambarësisht ngjyrimit politik të fortë që mundohet zoti Rama të japi kësaj gare, kjo është garë pikërisht për qytetin e Durrësit. Dhe ku them për qytetin e Durrësit, pra pikërisht për administrimin e qytetit të Durrësit. Se më shoh kudo dhe tani edhe me ato me City Light-et, me gjithë reklamën që po bën, Rama po mundohet që ta marrë fushatën për vete. Pra duket sikur është Rama në fushatë dhe jo kandidatët kudo në Shqipëri. Dhe aq më tepër në Durrës. Dhe në këtë moment, në fakt, kjo do të sot, kjo tryezë do të ishte normale sikur tu me ju të ishte edhe kandidatja rivale në një vend demokratik, në një vend normal demokratik, gjithmonë kandidatët janë përballë njëri tjetrit dhe nuk mundet thjesht të bëjmë replika në distancë. Sot do të ishte mirë që pas kaq viteve që zoti Dako, zonja Sako kanë pushtetin ose kanë administrimin e qytetit, do të hipnin dhogari për para qytetarve, se çfarë kanë bërë në këto vite, si janë menaxhuar parat e qytetarve, si e shërbyer atyre, dhe çuditërisht kanë zgjedhur që ta bëjmë fushatën tërën politike në distancë dhe nuk pranojnë të bëjnë as debat. Rama vet ka qenë sot gjatë ditës në Durrës, në Mosgaboj, apo jo? Për këtë lloj presioni kisha fjalën. Si mendoni që do përballoni fuqinë e një mazhorance e cila vjen mbas shumë mandatesh në qytetin tuaj duke e drejtuar atë dhe me një angazhim shumë të madh që mazhoranca po vote kursi. Edhe pyetja juaj ndoshta është deduksioni i asaj çfarë Rama po mundohet bëj, bile sa arrin deri aty sa bën dhe kërcënime për ose për shembull çfarë keni konsideruar kërcënim? Po kërcënim është që nëse do të votohet për kandidatët e opozitës, për bashkëpunimin e të tjerë, po mbi të gjitha nëse të shoh mundohet aktivitet të tërën politikët. Unë i mësoj fort faktit që to janë zgjedhje për qytetin e Durrësit. Sa do mundohet Rama që ta bëj politike, Rama nuk ka fare lidhje me Durrësin, sepse Rama, unë nuk e kuptoj se ku hyn Rama për ato shërbime që jepen qytetarëve të Durrësit, sepse qytetarët e Durrësit marrin pikërisht nga bashkia ato shërbime sa po kalojnë derën në shtëpisë. Apo sa dalin në rrugë, duhet të kenë pastruar qytetin e tyre, duhet ta kenë të gjetbruar, duhet ta kenë të ndriçuar. Shumë gato para e jep qeveria. Jo, nuk është kështu. Nuk është kështu dhe në qoftë se më lejeni ta shpjegoj. Atëherë, e gjithë administratat e bashkisë, 1900 afërsisht, bashkë me kryetaren Sako, paguhet pikërisht nga taksat e qytetarëve të Durrësit, nga ato që mblidhen nga administrata, apo jo, nga taksat. Kjo është vërtetë. Qeveria sjell vetëm grante të kushtozuara apo të pakushtozuara, por gjithsesi është bashkia ajo që ka pjesën më të madhe të ardhurave që krijon pikërisht mandat. Po projektet e mëdha janë gjithmonë në bashkëpunim me qeverinë, apo jo? Dhe është rëndom ne kemi parë në vite që nuk po flasim për projektet e mëdha. Sa herë ka patur ndryshim të forcave politike midis bashkisë dhe qeverisë ka patur probleme. Nuk është, nuk është. Dhe ku ka qenë Berisha kryeministër dhe ka qenë rasti i Edi Ramës në kryet bashkisë. Një moment po flasim me kryeministrin Berisha. Po të shohim sa para e investuar në atë kohë. Në qeverisën Partisë Demokratike janë më tepër se që janë investuar në këtë periudhë. Pra nuk është kështu. Po flas pikërisht për detyrën që ka bashkia. Se këtë detyrë ka bashkia Durrësit. Bashkia nuk është se bën politika të mëdha. Politika e bën parlamenti për sa i përket ligjeve parlamentare. Kuptohet, ka një këshill bashkiak që merr vendimet për qytetin dhe këto janë politikat, po pastaj administrimi është i tërë në dorë të drejtuesit edhe të administratës së bashkisë. Pra e parë në këtë kontekst, sa do të mundohet Rama, qytetarët e Durrësit dhe Shqipërisë kuptohet, duhet të kuptojnë që këto janë zgjedhje pikërisht për ato hallet dhe problemet që sa dalin nga dera e shtëpisë. Sepse të gjithë njerëzit duan përveç atyre që përmendëve, duan që të kenë një qytet më të jetueshëm, duan një qytet që mos të ketë probleme. Të këtyre që i thash, duan një qytet që të jenë të sigurt, duan një qytet që Durrës që të jetë më i zhvilluar, të jetë një qytet, pse jo, të ketë një emër, të jetë i brenduar,
edhe po, po, ka zgjedhës pragmatistë, të cilët mendojnë që po, Iglicara është një kandidat shumë e mirë, po Iglicara rrezikon, duke qenë kryetar bashkisë në Durrës, të mbyllë rubinetin e fondeve të qeverisë. Kjo mund ta bëjë shumë zgjedhës si në Tiranë apo kudo tjetër. Kjo është nga tezat elektorale të gjithë së majtës, edhe Rion Biliaj e thot këtë në Tiranë. Po pra, dhe kjo është shumë e rëndë. E thën pikërisht nga kryeministri, po është e rëndë sepse pushtetet në demokraci janë të ndara. Dhe nuk mundesh dot të ndërhysh tek pikërisht tek buxhetet e njësisë vendore, siç është buxheti i Durrësit, dhe aq më tepër të kërcënon se pastaj ku është rregulli. Demokracinë e librave, po ne e dimë çfarë ndodh. Jo, po un nuk do të ndodhi. Sepse nuk ndodh për vetëm arsye se tash Bashkia e Durrësit i ka mundësitë që të menaxhohet dhe vetë. Pa diskutim. Pra, ju po thoni ti jete vetë mjaftueshme. Pa diskutim se është një qytet i cili mund të krijojë të ardhurat vetë dhe të vetë mbahet në këmbë. Sepse të thash, në këtë moment, nëse do të shohim buxhetin e Bashkisë së Durrësit, nuk shoh asgjë konkrete nga qeveria. Përkundër se ato fonde që vijnë Bashkinë e Durrësit përvetësohen pikërisht për grupet interesi të caktuara, siç është rasti i inceneratorëve. Që pavarësisht se buxheti në buxhetin bashkisë janë 28% të buxhetit, ato shkojnë pikërisht për incinerimin ose për siç dihet tani më që as nuk ka djegje, po shkojnë pikërisht për klientët e Ramës. Pra, nëse do të menaxhohet mirë bashkia, nëse do të ketë transparencë dhe do të punohet mirë, pa diskutim që ky problem që mundohet Rama ta bëjë të madh nuk ekziston.